me fitoren e Vlenit, ne besojmë se do të marrë fund smundja e madhe e kazinos dhe lotaris. Ne do të bëjmë çmos, të ndalojmë bigjozin. Ideja jonë është të ndalojmë edhe kredite shpejta, që në fakt janë thjesht fajde. Do t'i anulojmë borxhet e njerëzve me kredite të shpejta. Zhdukja e kredive të shpejta, si dhe anulimi të gjitha borxheve që qytetarët i kanë nëto, ishte një nga premtimet parazgjedhore të koalicionit Vlen, po pas zgjedhjeve, kjo çështje sikur u harrua, gjersa i gjithë fokusi është vendosur tek lufta kundër bigjozit. Një nga krerët e Vlenit, Arben Taravari, kërkon durim, sepse edhe kredive të shpejta do t'ju vi radha. Talë nga da, veç duhet pak durim, se për 100 dit pritni t'i bëjmë gjëra që BDI-a si ka bërë për 22 vjetë. Na duhet kohë, na jep një hapësirë, gjitha do të bëhen, vetëm durim. Të njëjtën gjë, thot edhe deputetja e Vlenit, Saranda Imeri, që vjen nga partia Lëvizja Demokratike. Në proces të tanishëm janë mbyllja e kasinove online, kurse për kredite shpejta, edhe për ato do të kemi së shpejti veprim. E derisa pritet të ndërmeret ndonjë gjë, kredite shpejta vazhdojnë të lulzojnë në Maqedoninë e Veriut, i gjeni në çdo cep të qyteteve, ndërsa shpesh kanë shkaktuar jo pak shqetësime, madje edhe me të dhëna të vjedhura. Ato i ka adresuar edhe avokati i popullit, duke treguar edhe raste nga më të ndryshmet, se si për shembull kur në emër të një personi me paralizë cerebrale janë ngritur 5 kredite shpejta. Naser Ziberi madje pati apeluar që të shtohen kontrollet nga Ministria e Financave. Kjo e fundit, në një raport të para një viti, pati konstatuar shkelje të rënda.